Përshëndetje të nderuar rishikues, ju njohim më konkretisht tani me informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Lorenzin Basha zgjodhi të ishte përkrah ish studentëve për të përkujtuar 8 dhjetorin, ndryshe nga diskutantët Basha foli nga mesi i sallës. Kërkoi ndjes për gabimet e Partisë Demokratike ndër vite si dhe për lejimin e elementëve të regjimit komunist. Me bindje theksoi se nuk ka ndërmend të lërë partinë. 8 vjetori ishte sinjali i parë për një parti demokratike të ndarë në dy grupe të mëdha. Lulzim Basha ju bashkuaj studentve të vjetorit 90 dhe deputetve të grupit parlamentar në një aktivitet që u mbajt në sallën e teatrit Arturbina. Në vend të një karrike në mes të personave që mbajtën fjalën, Basha ul mes demokratve për të treguar se gëzon mbështetjen e tyre dhe për demokratët kishte një ndjesë. Dhe kërkoj sot faljen si kryetari Partisë Demokratike, në emër të Partisë Demokratike, në emër demokratëve shqiptar, për të gjitha ato, për gjithësit tonat, gabimet tonat, pse jo dhe fajet tonat, që i kanë mundësuar këti regjimi ta kthej Shqipëri në shumë aspekte, në dimensionin e vuajtjes, aty ku ishte 31 vite më parë. Pa përmendur me emër Sali Berishën, i foli demokratëve për trashëgiminin që pasuan nga regjimi komunist. Kultit individit, i cili për fat keq vazhdon, siç vazhdojnë shumë aspekte të mentalitetit komunist dominojnë jetën publike, politike, pa diskutim trashëgimtarën e Partisë Komuniste, Partinë Socialiste kundërshtarin ton historik, por vazhdojnë edhe brenda familjes tonë politike. Ekzistencën e trashëgiminisë komuniste në Partinë Demokratike e shfaqi si shqetësim edhe ish deputeti Mark Marku. Partia Demokratike, dhe duhet jemi kritik në vetës, e rrëzoi komunizmin, por e futi komunizmin brenda vetës. Ta largojmë njëherë nga vetja, pastaj ta largojmë edhe nga PD-ja, ta largojmë nga shoqëria. Lulzim Basha siguroi se partia do të jetë në ndërtimin e tij dhe demokratët do të vijojnë të jenë të bashkuar. Partia Demokratike është e fortë. Partia Demokratike ka ditur dhe do di të qëndroj në këmbë e fort e bashkuar, sepse ne kemi një mision, lirin, demokracin, Shqiprin, si gjithë Europa, e kemi marrë nga dhjetoristët dhe nuk e dorëzojmë deri sa ta bëjmë realitet. Në sallë munguan deputetët e shfaqur hapur në krah të Sali Berishës në foltoret e tij. Krahas ndarjes, kjo ishte era e dytë që nga koha kur Lulzim Basha ka marrë drejtimin e Partisë Demokratike, që 8 vjetori nuk kujtohet në qytetin Studenti. Në 2013-ën, Partia Demokratike, në ndrejtimin e Lulzim Bashës, zhvilloi një aktivitet për 8 vjetorin në Pallatin e Sportit Aslan Rusi. Ndërsa ish kryedemokrati Sali Berisha zgjodhi të ishte në qytetin Studenti, ai u porul para shtatorës së Azem Ajdarit. Deklaroi se në kuvendin e 11 vjetorit do të nisë rithemelimi i Partisë Demokratike. Sali Berisha nuk e tradhtoi traditën dhe ditën e rinis u shfaq në qytetin Studenti, përpara shtatorës së Azem Ajdarit dhe në krah të familjarëve të ish drejtuesit televizie studentore. Berisha tha se është koha për një rithemelim të Partisë Demokratike. Të rithemeloj partinë e vjetorit 90, partinë e studentëve dhe trive, partinë e lirisë së shqiptarve, të votës së lirë. Akuzoi drejt për drejt Lulzim Bashën për humbjet e një pasnjëshme që i ka dhënë demokratëve. Partia Demokratike pushoi së qenuri ajo që ishte, drejtuesi i saj preu një nga një kolonat mbi të cilat ajo ishte ngritur. Pallati i Kongreseve tha se ishte i vogël për dëshirën e demokratëve që duan të marrin pjesë në kuvendin e 11 vjetorit. Me 11 vjetor në kuvendin e rithemelimit të Partisë Demokratike që do mbahet në arenën e Albania, sepse ne do t'u japim mundësi shqiptarëve të njihen me çdo delegat dhe delegate që ka firmos e do firmos. Në krah të Berishës u shfaq edhe Edi Paloka, Belind Kılıçi dhe Flamur Noka, teksa të shtunën do të zhvillohet kuvendi kombëtar, në të cilin ish kryeministri ka deklaruar se do të shkarkoj Lulzim Bashën. Përpara Sali Berishës, Azem Ajdari në qytetin Studenti e nderoi edhe presidenti i Republikës. Ndarjen e PD-s Meta e komentoi me dy gishtat lartë
duke kujtuar rëndësinë e pluralizmit dhe demokracisë në vend. Përshëndetjet më të përzemta për të gjithë banorët aktual të qytetit studenti, për gjithë studentët e sotëm, jo vetëm këtu, po në gjithë Shqiprinë. Ne presim shumë prej tyre, edhe ata duhet të marrin dorë udhëheqjen e proceseve demokratizuese në Shqipëri, sepse guximi i tyre dhe përgjegjshmëria e tyre për të ardhmen janë të pa zënësueshme dhe do të kenë mbështetjen time në çdo kohë. Edhe një pyetje, me që sot jemi 31 vite nga lëvizja dhjetore, si e shihni ju si president i Republikës ndarjen e Partisë Demokratike? Liri, demokraci, jo më vonë po tani. Hajde, mirupafsh. Protagonistët e televizieve në dhjetor, shprehen se emisioni atyre ditëve nuk është përmbushur. Ilir Dizdari deklaron për ABC se ende nuk janë hedhur gurët e themelit për demokracinë, ndërsa Neritan Sejamini shprehet se në atë kohë nuk kishte vizione politike. 31 vite pas dhjetorit të 90-s, protagonistët e atyre protestave kanë pikpamje të ndryshme për atë çka duhet të kishte prodhuar ajo lëvizje. Protestat e studentëve të dhjetorit 90 janë glorifikuar. Sot flitet që ka pasur një vizion të dhjetorit, ka pasur ideale të dhjetorit. Në fakt, ajo që e një protest, një reagim nga një regjimi mizor, dhe ka pasur një kërkesë për një diçka bazike, pluralizmin politik. Pluralizmin politik u arriti atë ditë. Më shumë si vazhdimsi, Neritan Sejamini thot se ajo që njihet si lëvizja dhjetorit ka qenë një protest dhe nuk ka pasur vizion politik. Dhjetori ishte një ngjarje e cila solli një gjë të jashtëzakonshme për Shqipërinë dhe aty mbaroi. Pa diskutim që nëse flasim për ëndra, të gjithë kanë pasur ëndra në atë periudhë. Të gjithë kanë dashur gjëra, por nuk është se aty ka pasur një vizion politik, e cila sot mund të gjykojmë u përmbush apo s'u përmbush ky lloj vizioni. Këto idet e idealeve të dhjetorit, e vizionit dhjetorit janë ide më tepër politike, propagandistike sesa një realitet. Ndryshe shprehet Ilir Dizdari, që duke u kthyer në kohë flet për projekt më të madh. Para 30 viteve ishim në momentin historik të thyrjes së tabusë një partie që ishte në qeverisje. Sot kemi një klas politike e cila nuk ka bërë gurët themelor ose kilometrik të demokracisë, që janë qarkullimi elitave, që janë ndërtimi i funksionalitetit të një shteti normal, ku shqiptarët nuk tentojnë të ikin si në vitin 91. I zhgënjur shpreh dhe me fatin e protagonistëve të asaj kohe. Unë nuk di asnjë nga studentët e dhjetorit të ketë patur mundësin të luaj rol si violin as e 5, jo e 2 dhe 3. Faktet dhe realiteti Shqipërisë 30 vjetë ka të reguar që ata nuk e kryen dot misionin e tyre si shdo të akrynin. Kjo është e vërteta. Policia e Lezhës ka parandaluar vrasjen e një biznesmeni në Tiranë duke vënë në prang nga 3 persona dhe 2 të tjerë janë shpallur në kërkim. ABC mësoi se konflikti mes dy grupeve e ka zanafillën vite më parë në Belgjik për shkak të prishjes së pazareve të drogës. Parandalohet vrasja e një biznesmeni në Tiranë. Policia e Lezhës arrestoi 3 persona dhe 2 të tjerë i shpalli në kërkim. Ata dyshohet se kishin planifikuar atentatin me minë me telekomand në kryeqytet. Të arrestuar janë çifti bashkëshortëve Nikol dhe Maria Marku, përkatësisht 62 dhe 60 vjeç, si dhe dhëndri tyre Mark Lamkja, 27 vjeç. Në kërkim është dhëndri tjetër i çiftit, Edmir Vlashi, si dhe shoku i tij Hektor Ndoka, të dy 31 vjeç. Sipas policisë, këta të fundit kishin planifikuar atentatin me minë me telekomand të dy vëllezërve në Tiranë, sipas për të fshehur armatimin. Kishin shfrytëzuar ambientet e banesës dhe të restorantit të Nikol Markut, vjerri i Edmir Blashit dhe Mark Lamkja. Ky i fundit u arrestua pasi tentoi të fsheh provat, kur policia i shkoi në banesë. Detajet e operacionit i bëri të ditur drejtori i policisë së Lezhës, Oltjon Bistri. 2 minave me telekomand me lëndë eksplozive të katra të përgatitura gati për shpërthim. Gjithashtu, janë sekuestruar 85.900 euro të përfituar nga aktiviteti kriminal në fushën e drogës dhe krimeve në personë. 2 armë automatike me shënjesë optike, 2 kalashnikov, 1 armë automatike muzeu të kompion
Armët u dërguar në Institutin e Policisë Shkencore për të zbuluar nëse janë përdorur ose jo në ngjarje të tjera kriminale. ABC mëson se dy të kërkuarit, Vlashi e Ndoka, prej vitesh ishin në konflikt me dy vëllezër me origjinë nga Puka, banues në Kamëz. Hasmëria mes tyre kishte nisur në Belgjik për shkak të prishjes së pazareve të drogës dhe vijonte në vendin ton. Dy grupet janë hakmarrë ndaj njëri tjetrit me atentate me armë dhe shpërthim tritoli. I fundit ndodhi në gusht të këtij viti, 50-vjeçari që ishte sot në Shenjestër, ju bë atentat pranë banesës të tij në Kamëz. Në mjete ishte me bashkëshorten dhe vajzën e mitur, plumbat e armës me silenciator, plagosën biznesmenin dhe gruan e tij, ndërsa 3 vite më parë, po kësaj familje, ju vendos tritol në derën e banesës. Sot shënohet një vit nga vrasja e 25-vjeçari Klodian Rasha nga ish efektivi i policisë në Val do Ajdare. Pas omazheve në kujtim të rijut, babai i Klodianit Qazim Rasha i bëri edhe një apel shtetit të vendosë drejtësi dhe të gjejë se kush e la armën në vendngjarje që djali i tij të cilësohej si kriminal. Në një vjetorin e vrasjes së 25-vjeçarit Klodian Rasha, babai i tij kërkon ende drejtësi. Në ceremoninë përkujtimore, pranë pemës së ulirit që u mbol në kujtim të tij, u kryen homazhe nga familjarët dhe shokët e të rijut. Babai, Qazim Rasha, i bëri edhe një herë apel shtetit të gjej kush është personi që la pistoletën pranë vendit ku vra Klodiani. Për të, synimi për të inkriminuar të birin është i pafalshëm. Shteti, jemi banor të shtetit, e ka detirim dhe e ka për detir, atë që noshta se ka bëjë dhe i tashi të bëjë. Dhe ajo është më esencialja që unë kërkoj, zbardhjen e inkriminimit që personat caktuar, apo segmentet caktuar, u mundutën që fëmijën ta përbaltin, ta inkriminojnë, edhe të arrinë deri aty sa që të vendosin edhe armën atë në fund me fjalë që fëmijët bëhen dhe kriminal. Edhe sot është momenti që ja kërkoj shtetit që përbaltjen e djalit, inkriminimin, edhe atë vendosin e armës aty, bën mirë që shteti të gjenjë dhe të qojë personin aty, sa unë nuk kam vendosë akoma për ta kërku me i gjithë vetë. Besoj që nuk ka qenje njërzorje, nuk ka specie në botë, që ti imaginoj që në vitin 2021, një nan, një baba, ashme te për një malcorë si puna ime, që në vitin 2021 të luaj dhe të mendoj apo të imaginoj me i fjallë që të shes edhe të blej gjakun e fëmijës vetë. Kjo nuk është faji im, kjo është faji asaj lloj specie, ose asaj lloj qenje që mund t'i shkojë ndërmend. Klodiani u vra nga ish efektivi i Shqiponjave në Val do Ajdaraj gjatë orës policore. Pas ngjarjes, ai u arrestua me akuzën e vrasjes në kapërcim të kufive të mbrojtjes së nevojshme, por hetimet zbuluan se vrasja është bërë me dashje. Ish efektivi u dënua me 15 vite burg, që me gjykim të shkurtuar do të vuajë 10 vite. Vrasja e Rashës pasoi një val protestash dhe tensionesh politike, duke çuar edhe në dorëheqjen e ish ministrit të brendshëm Sander Leshaj. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka bërë apel qeverisë të tregohet e kujdesshme me garancitë sovrane që merr përsipër për bizneset dhe institucionet shtetërore pasi janë në rrezik për financat shqiptare. Sipas FMN-s, kujdes duhet patur edhe me ndryshimet e shpeshta të buxhetit. Rritja e ekonomisë shqiptare do të përgjysmohet gjatë vitit 2022. Sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, niveli i rritjes për vitin e ardhshëm parashikohet që të jetë 3.8% nga 7.8% që vlerësohet të arrijë këtë vit. Rreziqet në këtë ecuri lidhen me vimin e pandemisë dhe rritjen e çmimeve të energjisë. Ndërkohë që në raport i bëhet apel qeverisë që të bëjë kujdes me ndryshimet e shpeshta të buxhetit,
të cilat duhet të realizohen vetëm në rast e emergjence. Rrezik për financat shqiptare, Fondi Monetar Ndërkombëtar ka cilësuar edhe dhënien e garancive sovrane për bizneset dhe institucionet shtetërore. Në raport theksohet se duhet të merren masa për të realizuar reforma në sektorin e energjisë dhe të ujit. Skemat e garancisë së qeverisë për sektorin privat aktualisht dhe mbështetja në rritje e sipërmarrjeve shtetërore nga garancitë sovrane, si dhe mbështetja buxhetore her pas hershme shtojnë rreziqet fiskale. Në këtë kontekst është e rëndësishme të rigjallërohen reformat e sektorit energjisë elektrike dhe të ujit, që janë vonuar vitet e fundit në mënyrë që të ndihmojnë në uljen e rreziqeve fiskale dhe dobësive të lidhura me klimën. Fondi Monetar Ndërkombëtar thekson se është e rëndësishme që të ndërhyet në sistemin tatimor për ta thjeshtuar atë sa më shumë në mënyrë që të rritet niveli i të ardhurave. Kritik janë edhe me përjashtimet e bëra sidomos në zërin e TFSH-s. Duhet të vendoset një prag i vetëm regjistrimi për TFSH-n dhe tatimin mbi të ardhurat, disa masa si futja një norme të dytë e reduktuar e TFSH-s dhe struktura e propozuar e etapit ka të ngjarë dëmtoj më tej ndryshmërinë e sistemit tatimor dhe duhet të rishikohet. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka kërkuar qeverisë ndër të tjera që të rrisë transparencën dhe llogaridhënien për shpenzimet emergjente dhe fondet me subjekt të rindërtimin, ndërsa theksohet se ekspozimi i qeverisë ndaj projekteve PPP është një sfidë kryesore. Me nisjen e pandemisë ka një rritje të subjekteve që tregtojnë online. Aktualisht operojnë mbi 6000 faqe në internet, pjesa më e madhe të cilave janë të paregjistruara. Biznesi kërkon që ndryshimet ligjore të propozuara nga qeveria nuk janë të mjaftueshme për të rregulluar tregun dhe kërkojnë shmangjen e abuzimeve. Tregtia online është zhvilluar ndjeshëm gjatë 2 viteve të fundit në Shqipëri. Për të rregulluar këtë sektor, qeveria miratoi disa ndryshime ligjore që parashikojnë të mbrojnë konsumatorin, por supermarketët në këtë fushë theksojnë se këto ndryshime nuk janë të mjaftueshme, pasi tregu është i parregulluar dhe kërkon ndërhyrje të thella ligjore për të shmangur abuzimet. Kjo sjell si konkurrencë të padrejtë, pra do të thotë që kemi një luftë të pandershme të çmimeve. Kemi skepticizmin e klientit që do të thotë nëse një konsumator i drejtohet një faqe jo zyrtare apo jo formale, le të themi, merr një shërbim jo korrekt, merr një produkt që nuk është i reklamuar siç duhet apo në shumë raste masive që produkti nuk mund të ndrohet ose nuk mund të kthehet, që normalisht kjo është pjesa që çdo klient ka tutelimin e vet për sa i përket blerjeve, jo vetëm online, por edhe blerjeve fizike. Problem mbetet mënyra e pagesës. Pjesa më e madhe e subjekteve që operojnë online shesin produktet e tyre me para në dorë. Deri në këtë moment që ne flasim, ne vërtet flasim për shitje online, por nga ana tjetër nuk kemi pagesa online, dhe kjo gjë që të ketë një zinxhir dhe një hallk të plot, po themi, të gjithë procesit, duhet kemi që nga mënyra se si blihet online deri në mënyrën se si paguhet online, sepse në momentin që konsumatori bën një pagesë online, do të thotë që këto shpenzime apo ky buxheti shkon direkt arkës së shtetit, pra nuk kemi informalitet. Në prag të festave të fund vitit, blerjet online kanë pasur një rritje të ndjeshme. Nëse femrat janë të fokusuar te ide durata që kanë lidhje me veshjet dhe aksesorët, meshkujt janë të fokusuar te produktet që kanë lidhje me elektronikën apo produktet për makinën. Gjithashtu dhe grupmosha është shumë e rëndësishme, nëse moshat e reja janë të fokusuar te produktet që janë trendy, moshat që janë pak më familjare dhe më të maturuara, le të themi, janë të fokusuara te produktet që kanë lidhje me pajisjet elektroshtëpiake. Kulmi i blerjeve online nga shqiptarët ka qenë gjatë pandemisë. Sipas të dhënave zyrtare, rezulton se gjatë 2020-s, një në 5 shqiptar ka bërë një porosi për blerjen e një produkti online. Në prag të festave të fundvitit, Ministri i Shëndetësisë apelon për të respektuar masat anti-Covid. Nga Kuksi ku ndoqi procesin e vaksinimit, Manastir Liu gjithashtu ftoi qytetarët të besojnë shkencën dhe të vaksinohen kundër koronavirusit. Ajo që çfarë duhet në këto ditë, duke qenë se jemi edhe në prag të festave të fundvitit, është sa më shumë garanci që fitohet vetëm nëpërmjet vaksinimit, sepse nëse duam të jemi dhe të gëzojmë festat e fundvitit, të mblidhemi së bashku, sigurisht duke patur gjithmonë parasysh masat ne të cilat ne aplikojmë për ambientet e brendshme dhe për ambientet e jashtme, duke respektuar me rigorozitet ato, duhet që ne të gjithë pra të vijojmë të fushat vaksinimit, të program vaksinimit, duke vaksinuar
të gjitha ata që ende për një arsye apo për një tjetër nuk janë vaksinuar, por që duhet të dëgjojnë zërin e shkencës dhe duhet të dëgjojnë zërin e autoriteteve të cilat apelojnë dhe ftojnë për vaksinim sa më të shpejt. Mjekët thonë se gjatë pandemisë lindjet ranë me 15% pas rasteve të shtuara të infektimit me virusin SARS-CoV-2. Ata bëjnë apel që nënat shtatzënë të marrin edhe dozën e tretë. Bie me 15% numri i lindjeve gjatë periudhës së pandemisë në vendin tonë. Mjeku obstetër ginekolog i maternitetit Koçoglioženi Nderim Horeshka thotë se një prej shkaqeve është aborti spontan si pasojë e COVID. Ka rënje të numrit lindjeve në raport me një vit më përpara. Ndoshta edhe për efektet që thamë dhe këto abortet për largimi i moshës së re nga Shqipëria ka ndikuar dhe kjo në thamë diku 15% ka rënë. Për shkak të rasteve të rënda apo edhe humbjet e jetës, mjekët apelojnë për marrjen e dozës së tretë edhe nga gratë shtatzënë. Shtator, tetor, deri në mesin e nëntorit kemi patur shumë gra shtatzëna që kanë ardhur me COVID. Ndoshta një pjesë e dërmuese e këtyre kanë qenë mosha treja që kanë qenë pa vaksinuara, edhe një pjesë edhe janë rënduar, ka pasur edhe humbje jete. Kështu që u bëjmë apel gjitha grave shtatzëna, pavarësisht nga mosha e shtatzënisë, që duhet të vaksinohen për shpëtu jetën e tyre, sepse kemi parë që edhe pasojat ke bebet kanë ndodhë nga COVID-i. Edhe doza e tretë është komplet e rekomanduar që të bëhet, sepse të mbron nga këto shtamet e reja që dalin, nga mutacione që pson virusin. Nga studimet e kryera ka rezultuar se bebat e lindur nga nëna të vaksinuara kanë qenë me imunitet përsa i përket COVID. Infeksioni viral koksaki është prapë ndjeshëm edhe në qytetin e Vlorës. Mjekët kërkojnë nga prindrit të mos i çojnë fëmijët në kopshte apo çerdhe. Koksaki, i njohur si virusi gojë, këmbë, dorë, shumë gjitës dhe prapet lehtësisht tek fëmijët. Mjekja e pavionit të pediatrisë së Vlorës, Rina Lanaj, kërkon që prindrit t'i mbajnë fëmijët në shtëpi. Kote e fundit është bërë gjithnjë më prezente, sindroma e infeksionit viral që quhet dorë gojë këmbë. Numri vizitave ka shkuar deri në 2 muajt e fundit, ne konstatuam raste deri në 30 raste. Nga këto janë hospitalizuar një ose dy fëmijë, duke qenë një sëmundje shumë infektuese që shoqërohet me kontagjozitet të madh, ne nuk i këshillojmë të vënë nëpër institucione, qofshin këto çerdhe, kopsha apo shkolla. Ne ndalojmë në mënyrë kategorike të shkojnë në institucion në momentin që shfaqet ky infeksion. Lanaj tregon shenjat specifike të këtij infeksioni viral. Fëmija paraqet temperaturë në shifra të larta ditët e para, përsa me stabilizimin e temperaturës fillon dalja e elementëve. Këto element shoqërohen me gjakosje të plëmbëve duarve, shuallit të këmbës të gojës, goja bëhet shumë e acaruar, fyti, nuk ushqehen mirë, kanë djegje, kanë dhimbje. Për këtë lloj virusi nuk ka ndonjë kurë të posaçme, ndaj mjekja këshillon sa më shumë lëngje dhe vitamina. Si jenë sa më të rehidruar për marjen e lëngjeve kryesisht të ujt, për marjen e ushqimeve me vitamin të shëndetshme dhe vitaminoterapi për të rritur rezistencen. Ne jemi përballë një virusi dhe një mjekim specifik nuk ka, por japim dhe këshillat që t'jenë në korrent, qoftë me mjekun e familjes, qoftë me ne. Ditët e fundit në urgjencën e pediatrisë në Vlorë, është vënë re një rritje numrit të vegjëlve që marrin ndihmë mjekësore, mesatarisht 60 fëmijë në ditë. Një pjesë e tyre rezultojnë të prekur nga viroza testinës, dhe të tjerët nga infeksioni viral koksaki. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.